Dita e 30 janarit që dita e fundit e jetës për doktorin e njohur Bari Guga. Indjeri ishte doktori shëndetit mendor, veprimtarinë e tij e nisi ka herë teksa u nderua edhe me titullin deri i qytetit. Sot për ta kujtuar jetën e veprimtarinë e Gugës u mbajt një mbledhje komemorative. Kryetari i komunës Agimaliu tha se Ferizaj është në zi pasi humbi doktorin e plejadës së parë të mjekësisë. Serën kë ditë, sa e dhëmshme kjo datë që parajsa e gjithësisë na shkëputi po gjithmonë nga ne, të veçantin bashkëtetar, të rallin mjek, që gjithë jetën, me djersën e balit, me dijen e pashoq, dëshmoj pisnikrin e punës dhe profesionit, dëshmoj vjetytet më të larta njërzore, dëshmoj vlerët e njërfilta familjare e shoqërore. Lam të mira me doktor Barriun, është lam të mirë me një epokë të mjekëve e Ferizajas, që në të hershmet vite të ecjes përpara të Ferizajit ishin ata që vunë themelet e shëndetësisë Ferizajas. Sot Ferizaj është në zi, sot Ferizajasit janë të pikluar. Humbëm të shtrenjtin doktor të shëndetit mendor, humbëm njën nga emrat që përfaqëson vlerat e shëndetësisë për te kufive komtarë. E rënd sa shkëmbi është dhemja jonë, por e lartë sa malet është edhe krenaria jonë, për shpirtin e doktor Barriut që na shen nga lartë, për kujtimet që la pas me veprën e ti, për të shëndrishmet epizodet në jetën e ti publike që si copëza krenare ndërtuan mozaikun e shëndetësisë në Ferizaj dhe Republikë të Kosovës. Ngushëllime për familjarët e miq shprehu edhe kryetari Lidhjes Demokratike të Ferizajt Visar Azemi, i cili ndër të tjera tha se Guga ishte humanist, i cili në çfarëdo rrethane tregoi profesionalizmin e lagjurmë të pashlyeshme. Ndarja nga jeta e doktor Barriut ishte e dhëmshme për secilin nga ne. Por doktor Barriu u përkujdes që pas të la një rrëptim të jashtëzakonshëm profesional në shëndetësi, punë që lanë gjurëm në institucionet shëndetësore e mbi gjitha shembulin e një njeriu të mirë, të një qytetarit të ndërgjeshëm dhe të një mjeku me shumë përkushtim. Doktor Bari Guga është njëri nga specialistët e parë të neuropsikiatrisë në Kosovë. Rreth 24 vite, ai shërbeu si drejtor në qendrën e shëndetit mendor. Dhe gjithë angazhimin e ti a i ka ngelur si emblem e shëndetësisë së Ferizajt. A i komunës tonë ju gjithë afër çdo herë duke sjellë projekte investime që përmirësojnë shëndetësinë e qytetit e qytetarve, sepse për herë jetoj e mendoj si profesionist e humanist. Këtë shpirt humanisti, por edhe karakterin e ti plot guxim e adet dashuri, doktor Barriu e tregoj edhe në ditët më të vështira për vendin. Në kohën e represionit sërb, ai ishte në krye të detyrës ditë e natë, ku shpesh spitalet mbusheshin nga protestuesit e lënduar e të plagosur. Rrugtimi jetësor i tij përbëhet nga një karrierë e bujshme dhe kuptim plot edhe në drejtimin e institucioneve shëndetësore për vite të tëra ku la gjurmë të pashlyeshme. Guga do t'i mungoj edhe miqve e bashkëpunëtorve të mjekësisë ferizajase. Për doktor Barriun, pa ta dëgjuar indirekt nga shokët dhe pacientët, për fjalët më meritore, njerëzore, profesionale dhe humanitare, por lidhja jonë miqësore, shpirtërore, familjare është që nga viti 2011, atëherë kur unë shkova në Ministrinë e Shëndetësisë dhe dhëllëhiqja zyrën e shëndetit mendor për qendrat e shëndetit mendor në nivel të Kosovës. Që nga mbledhja parë me drejtorët e këtyre qendrave, kur atë kohë doktor Barriu ishte qendra shëndetit mendor në Ferizaj, tek doktor Barriu parë disa nga tiparët dhe virtytet që rallë kush i posedante. Profesionisti i shkëlqyer, mjaft komunikativ, shumë i përkushtuar në punën profesionale dhe zhvillimin e qendrës shëndetit mendor në Ferizaj. I pandalshëm në kërkesat e arsyeshme për të qenë qendër shembull e shëndetit mendor në Kosovë, të cilën synim edhe arriti shpejt. Mjaft kolegial me të tjerët, por edhe arsyeshëm dhe tolerant me situatat kur duhej dhe kompromis në mesin e drejtorit tjerë. Tek doktor Barriu gjeta dhe pash njeriu në sakrificës profesionale. Për kushtimin plot ndaj profesionit, e patin ndaj paciente me probleme shëndet mendor,
Udhëheqin shumë shoqëror dhe kolegial për me bëndorët, por i pa kompromis dhe shumë i prerë tek çështjet kur preke apo rrezikohej shëndeti pacientëve që ishte në dorën profesioniste mjek teknik mjekësor apo punëtor mbështetës, ku ishte atë kohë doktor Bariu. Emri doktor Bariu është i lidhur ngushtë me emrin e institucionit ton ku ka lënë gjurmë të pashtyshme që nga themelimi deri në momentin e pensionimit. Doktor Bariu na udhëheqi drejt jetësimit të vizionit të tij për të krijuar jo vetëm një vend shërimi, por edhe një familje për ata që përballen me sfida të shëndetit mendor. Prandaj gjendja shëndetësore dhe mirëqenia e pacientëve tanë ishin prioritare për të. Andaj vazhdimi i mëtejmë i kësaj rrugë është obligim moral i të gjithë neve. E nderuara familje Goga, në emër të personelit të qendrës shëndetit mendor ju shpreh ngushëllimet më të thella dhe më të sinqerta. Kjo humbje nuk është vetëm e familjes suaj, por është humbje e madhe për tërë qytetarët e Ferizajt, kolegët, mesit, pacientët dhe të gjithë ata që njohin doktor Bariun. Bardha Goga në emër të familjes falenderoi të pranishmit, teksa tha se indjeri ishte shembull për familjen e profesionalizmin dhe kujtimi për të do tjetë i pavdekshëm. Në emër të familjes Goga, dua t'ju falenderoj të gjithë juve për prezencën tuaj sot në këtë mbledhje komemorative, në nderim të jetës dhe veprës së familjarit ton doktor Bari Goga. Me prezencën tuaj sot, na e lehtësuat dhimbjen sadopak që kemi për më të dashurin ton doktor Bari Goga. Disa njerëz janë të përcaktuar për të krijuar vepra mbreslënse dhe kujtime të mira për të gjithë. Ata kur ndohen nga kjo botë, sigurisht krijojnë zbrastit të madhe për familjarët, për meqë të ngushtë, por edhe për shoqërinë në tërsi. Pa dyshim që edhe doktor Bari Goga ishte i veçantë në profesionin e tij dhe më gjerë, ishte në ndër më të zgjedhurit e kohës së tij. Doktor Bari Goga ishte një njeri mrekullueshëm, familjar i përkushtuar. Fjalë pak e vepër shumë, një njeri i qetë e pozitiv. Ne si familje kemi qenë, jemi dhe do të jemi gjithmonë krenar me veprat e tij si në fushën e mjekësisë, po ashtu edhe për humanizmin e tij të pashoqë. A i do të mbetet për her një frymëzim dhe një shembull për brezat e rinj, veçmas për ata që do të merren me profesionin e mjekësisë. Zëri i tij do të jehoj për her në kujtesën tonë, si një kujtim i fuqishëm për një njeri të rrallë që punoi me vetmuhim e me dashuri të madhe për familjen, për institucionin, për atë dhëun e humanizmin në përgjithësi. Dhe çdo fjalë që mund ta them më shumë është e tepërt, sepse asgjë nuk mund ta kap vlerën e veprave të tij. Varrimi i doktorit u bë sot pasdite në varrezat e reja të qytetit.